Fakt profesor, ne këtu e lam debatin dhe kjo ishte edhe pyetja ime radhës për ju, meqense është edhe lajmi minutave të fundit për zgjedhja e vice president apo zëvendës presidenti që ishte edhe një prej diskutimeve që zihen të orët e fundit. Më thoni, çfarë lexoni më shumë në këtë konfirmim po themi që Trump i bën Vance? Duket se kishte disa dilema orët e fundit, ndoshta edhe për shkak të retorikës që Vance përdori më njëherë pas atentatit, por rikonfirmimi i tij, çfarë prove është për ju? Po se pari, Biden është, me më falin, Zoj Trump, kërkon së të mos pas ti atentati, kërkon të këtë të cita i beson, që ndosha nuk do t'i bëj një puç nesër ose pas nesër. Kërkon të këtë i cili përfajson ndosha dhe ideologjinë e ti, kjo është një zjedhje, mund të toja e sigurt, nuk është një zjedhje e rezikshme, nuk është një zjedhje që hapë dyrët, temi, plotësisht, është një zgjedhje që është sigurt. Është një zgjedhje racionale, gjithashtu siç thash, shteti Ohio-s, nga ku vjen zoti Vance, është një shtet i rëndësishme që vendosen të ardhmen politike, është Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin, pra një prej këtyre shteteve dhe është e rëndësishme. Zëvendës presidenti gjithmonë zgjidhet për të ndihmuar, për të fituar të paktën një shtet. Historikisht në fakt zëvendës presidentët kandidatët e tillë nuk është se kanë një rol shumë të rëndësishëm elektoral, por ai dëshiron që është e më rëndësishme për presidentët, është që të kenë, ose për kandidat për president, është që të kenë një person që i besojnë, të cilët janë, e kanë aftësinë për të artikuluar argumentin dhe, temi vizionin e kandidatit për president, dhe që gjithashtu nuk ka frikë të sulmoj anën tjetër. Dhe ndosha kjo është gjëja e fundit që do shtoja këtu. Më sa unë kam dëgjuar dhe kam parë edhe në komente diskutimet që kam pasur, si thash, edhe para se të vija këtu ishte në Chicago, kam komunikuar me persona ndryshme që merren në arenën politike, dhe ajo që kam dëgjuar më shumë është që zoti Trump dëshiron që të kalojë pak afër qendrës, edhe të jetë më pajtues, të jetë më, themi, babai kombit pas një ngjarje të kësaj natyre. Dhe kjo e lejon atë, pra zgjedhja e zotit Vance, e lejon atë që ai pastaj të jetë bulldogu i tij, që ai të sulmoj Partinë Demokratike, të sulmoj zotin Biden, ndërkohë që zoti Trump qëndron mbi palët dhe e jep një lloj, themi, komenti pak më të ngrohtë, më të butë dhe më të qendrës. Duke se kjo është konsulenca më e mirë që mund të përthithet Trump, para se ta konsiderojmë të hapur debatin edhe me studion, unë po ju pyes tani për përzgjedhjet e kampit rival që duket ndoshta më në vështirësi se kur, pavarësisht se edhe përballet e fundit duket se i kanë disavantazhuar epizodin.